ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد، قلم أنت فتبع. قبل ما تشوف صلوات جات خد بس جماس ولا بمنون أشكرتي مش ما ju e dini se pejgamberi alayhisalatu wassalam thot kur imami hyp në hutben minber dhe e fillon hutben është ndaluar me fol dhe me bëj çfarë do lloj veprimi se ajo konsiderohet namaz apo se ne gjumon i falim farzin e gjumon sare që ato i falim 2 ditëve tjera i falim 4 hutbja jon çato 2 recate namaz s'bën as me fol me bëj me fol e ke hub e ke prish gjumon je mbet pash problem. Hiç, sot dikush hej, diçka, mërë hiç zban. Edhe nuk bën, për pas që zban me fol, nuk bën edhe me bën dhe një veprim, e ka pa pejgamberi alayhissalam njerë një njeri, në kotë pejgamberi në gjamis, ka pas halia, tepi, jo në kondë hasra, ose edhe jo në falë në zalë, një njeri po lunë me guraleca, pejgamberi ja ka të hek vrejten. Ose për shamull ti lunë me patentin e jaknes, ose me pantola, ose nuk bën, nas një formë, ose e merë telefonin, ose që në gjamia i kemi pa diku Allah i rujt e thirë të vanaj ha o gjanuit be abdan oj plak oj zotit nderof mamër bur mamër se zban kjo pun ej. E tash kjo pyetje si duket ka në qëtë kuptim a lejot me kënu salavat mi pejgamberin kur për shamull imami thot ka thon pejgamberi a.s. ne do të me thon Allah me salli ala Muhammed ulemaja thon kështu nëse njëherët qënë salavat gjatë hytbes mbi pejgamberin alayhis salam kur është përmendë emri tina ti e ke kry obligimin dhe je i nirum nuk je më i obligum nëse vetëm një herë thosh atëre gjatë krejt hutbes e ke kry obligimin s'ki nevoj më me thon duke u mbështetur gjithmonë në parimin me rujt regullin që kur është hoxha në hutbe zban me fol një pjesë tjetër e dietarëve thon bën përjashtim me qu salavat mirë po ma mirë është dhe pëthonë për shkak se njeriu mundet me hum koncentrimin edhe ti thush njëra Allahumma salli ala Muhammed edhe e ke kry obligimin derin fund të khutbës wallahu alam. ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد للأرض مداد.